ushtar apo partizan i panjohur. Partizan apo thjesht partizan çlirimtar. 72 vjet më pas. Cila është historia e partizanit pak të njohur në zemër të Tiranës? Në gjithë historinë e saj, komuniste ose jo, Tirana është një qytet që dëfton pak ose aspak të shkuarën e saj. Një nga këto monumente që vërteton kohën për të cilën është ndërtuar, është edhe ky monument pas shpinësime, i cili ka kohë që ka ngrirë me dorën sipër. Për këtë arsye janë dalur sot këtu për të kuptuar pak më shumë. Cila është historia e këtij zotërie, a ka një emër, cili është emri i sakt dhe si duhet ta thrasim ne një herë mirë? Gjithmonë më ka bërë përshtypje ky njeri i ngrirë në qendër të Tiranës. E kam parë për herë të revoltuar ose të mërzitur për të hequr dhimbjen e vjetër, që pas viteve 90 u zëvendësua me një trishtim të ri. Në të vërtet ky burr superhero, që në një vend tjetër mund të ishte edhe Supermani, ka parë nga sipër prej kohësh sakrificat e ndryshimet tona jetësore. Madje, edhe atëherë kur sheshi pranë tij u pushtua dhe u quajt në gjuhën popullore si sheshi Omonia, ku punësohen ende sot punëtor ditor. Kemi atë prezantimin e daljes partizan të shumë njerëzve të cilët vinin nga krajina të ndryshme të Shqipërisë. Ai ka një veshje të ndërmjetme të rrobave që silleshin nga ushtritë anglo-amerikane të asaj kohe, të kombinuar me opingat e fshatarve dhe gjë e cila u bëgati një prall që ne kemi dëgjuar vazhdimisht që bëjë një kombinim i tillë edhe në filmat e realizmit socialist, po shikoni ka një kombinim të tillë dhe është partizan i thjesht, nuk është partizan i, po themi, i gradës së lartë, sepse po të ishte i tillë atëre do të kishte çizme, do kishte këpuc, do ishte më mirë organizuar në kostumografinë e vet. Unë do ta quaja sot një vepër historike. Në kuptimin e mirë të fjalës, pra kur arti bëhet pjesë e historisë dhe njihet në historinë e artit, kur veprat kanë marrë si thua vlera të përcaktuara, ka vepra që janë me cilësi të artit të tyre, pra vepra vërtet të fuqishme për artisticitetin e vet, por edhe historike, por mund të jenë vepra sociale. Në këtë moment, kjo vepër për mendimin tim i përket historisë së zhvillimit të gjithë marrëdhënieve të, po themi, të luftës së dytë botërore. Si thua, është fundi i saj, domethënë një prememorie për të. Në këtë arsye që e vepër historike. Studiuesja Suzana Varvarica në librin e saj monografik, që i kushtohet skulptorit të merituar Andrea Mano, përmes fjalëve të vetë artistit, pohon se. Mbas prishjes së marrëdhënieve me Jugosllavinë, në vitin 1948 u ktheva në Adve, ku qëndrova një vit. Gjatë kësaj kohe, punova për projektin e monumentit të partizanit për Tiranën, që e kisha fituar në konkursin e shpallur nga qeveria në vitin 1946. Pasi mbarova figurën skulpturale të partizanit së bashku me reljevet anësore, në vitin 1949 u nisa për në Leningrad. Në studion e sot me të artistit dhe skulptorit Andrea Mano, takohem me të birin, Stefanin. Biseda mes veprash fillon për partizanin, partizanin fidimtar dhe çlirimtar, për partizanin e partizanëve. Mbaj mend që i mat më ka treguar pak a shumë lidhje me realizimin e kësaj vepre, e cila është vepra e parë monumentale e skulpturës monumentale mbas çlirimit, realizuar mbas çlirimit. Mbaj mend që është realizuar diku midis periudhës mars 48 dhe shtator 49, përkon me periudhën që i matu kthye nga studimet e ndërprerë në Zagreb, për cilët kishë shkuar për shkak të prishë marrëdhënë me ish Jugosllavinë, dhe ishte përpara se të shkonte në, për t'i përfunduar këtë studime në Leningrad të Institutin Rjepin, po për skulpturë. Realizimi është bërë, dhe për thonë, realizimi është bërë herë, si thua, ishte Shqipëria sa po dal nga lufta dhe fryma e luftës ishte akoma e gjallë, domethënë ishte pothuajse prezente.
Vu Partizani simbolizonte luftën e partizanëve shqiptar, të cilët Brigada Partizane që morën pjesë në qërimin e Tiranës. U vendosën një vend që vërtet është zhvilluar një luftë reale midis partizanëve dhe forcave germane. Në pikërisht në vend ku është vendosur monumenti ka qenë një bunker për cilin është luftuar dhe janë vrarë partizanë për ta marrë me. Kjo ishte pak a shumë për vendosjen e monumentit. Janë të gjitha faktet historike të në arkivat ndash shtetror, ndash të institucioneve kulturore, por dhe të vetë artistit në 1949, kur situash patëm një 5 vjeçar nga përfundimi i luftës 44-49, dhe natyrisht në atë kohë vendosja e veprës ka qenë paksa më e ndryshme, më dinjitoze do ta quaja, sepse unë jam rrit në këtë, ja kam lindë në këtë lagje këtu, jam rrit dhe kam ecur me mira herë, dhe mbaj mend që vepra ka pas një lloj digniteti në pasqyrimin e vet. I mungojnë sot shkallët, i mungon më përpara një lloj rrethimi me ca hekura të thjesht, por që duket që është kapur në dorë nga bashkia e qytetit Tiranës ose komiteti ekzekutiv i kohëve komuniste për ta ripar monumentin arsye të zhvillimit urban të kësaj zone. Dhe natyrisht nuk vjen ky zhvillim vetëm në ditët e sotme, por në vimësinë vetë që shumë mbas mbarimit të luftës, mendoj që ka lëvizur, por do desha që të kishte një lëvizje më organike dhe më fanatike për të mos ia humbur, si thua, atë lloj digniteti të parë kur vepra vendoset në fillimet e veta. Kështu e kam gjetur dhe në disa dokumenta të vetë të familjes, pra është partizani i panjohur. Por natyrisht mos harojmë edhe ideologjinë e kohës, duke hyrë dhe duke, po themi, duke marrë në konsiderat këtë si terminologji, shkoj deri ke partizani çlirimtar, partizani fitimtar, etj. Po mos harojmë edhe një gjë tjetër që në mbar botën gjehen ushtar të panjohur si monumente. Dhe natyrisht mendoj që zanafillat vijnë nga kjo referencë e tingëllimit të ekzistencës së thënies mbi titujt e këtyre monumenteve. Pra, prandaj dhe e lidh me profesorin atë që ka thënë ai vetë, si partizani i panjohur. Dhe natyrisht është partizani i panjohur. Dhe më pas mundet, mbas 44-s dhe mbas ekzistencës së 49-s të jetë quajtur dhe partizani çlirimtar ose fitimtar në arsye të ideologjisë së kohës që luftën kush e bën në fund fundit, thot pjesa e sotme që e mbron, pra pjesën e luftës nacional çlirimtar, atë segmenti ushtarak, edhe thot partizani çlirimtar, partizani fitimtar. Pra ju mbetet atyre. Nëse do të ngelesh të thjesht partizani i panjohur, nuk do ta merrte tingëllimin forcisht ashtu siç do ta dëshironte kjo kategori e zhvillimit të mendimit të dy ndarjeve, pra të pjesës legaliste ose balliste me pjesën, po themi, të partizanëve. Kështu që në këtë arsye mendoj që është partizani i panjohur. Më pas është bërë partizani fitimtar ose çlirimtar, si të duan le ta quajnë. Por asnjëherë ushtari i panjohur. A ishte kjo vepra e parë pas 44-s si u vendos në një shesh publik dhe ku në cilën fonderi u krijua vepra, u derdh? Po e filloj nga fundi, nuk kishte fonderi në Shqipëri sepse nuk kishim asnjë lloj fabrike asaj kohe, po themi, ose uzine, ose thjesht më mirë fonderi artistike që të përballte këtë lloj punimi. Dhe natyrisht kjo vepër ka shumë defekte teknike, si rezultat i mos ekzistencës profesionistëve, fonditorëve, pavarësisht se me dëshirë shumë të madhe, artistë të cilët kishin studuar për të bërë, si thua, fonditor ose për të qenë artistë të skulpturës monumentale, dëshironin të kishin një monument të tillë dhe ishte, si thua, një ëndër. Në këtë arsye ky është monumenti i parë me shumë defekte, por me shumë entuziazëm për të vendosur monument për herë të parë në sheshet e Shqipërisë, pra siç është sheshi i Tiranës mbas 44-s gjithmonë, mos e duhet ta përcaktojmë sepse monumente shumë të mira erdhën nga Italia, të derdhura nga me porositë Odise Paskali dhe të bashkive të Korçës, Gjirokastrës, të Kuksit, solon monumente të tilla. Por ky është një monument me shumë defekte, në këtë arsye teknike, dhe u derdh në një nga uzinat që po ndërtoi ose po themi fabrikat ose fonderit industriale, ku u derdheshin lingota çeliku.
Nga fakti i treguar, kuptojmë se Andrea arriti vetëm ta modelon të monumentin. Rrugën dhe ndjekjen e derdhjes së tij në Allçi dhe në bronz e bën të ditur skulptori Thanas Papa, mik dhe kolegi profesor Andreas. Gjithashtu, studiuesja Varvarica pohon se në një takim me zotin Thanas mësova se partizanin e mori përsipër ta derdhte në fonderin Skaja, skulptori i njohur Odise Paskali. Mëtej, ai shtoi edhe fakte të tjera si ishte propozimi i Odisejës që monumenti të derdhej si në Allçi dhe më pas në bronz. Ai mori si ndihmë sa mjeshtrin Stefan Mara, që ishte njohur si mrekullueshëm i punimeve në Allçi, mori Koço Strakoshën, që ishte një organizator dhe administrator i Zoti. Gjithashtu Odiseja mori nxënësit si Kristaq Ramën dhe Mitër Budën, Shaban Adërin dhe mua. Ne ndihmuam në proceset e të dyja derdhjeve. I nderuari Andrea nuk arriti ta shihte monumentin në ditën e inaugurimit për shkak të studimeve. Monumenti u inaugurua në datën 30 nëntor të vitit 1929. Andrea e kishte modeluar veprën në argjilë dhe projektin e kishte lënë të skicuar dhe të realizuar në një maketë, ku përfshihej dhe dizajni i shkallëve të bazamentit, por ndjekjen e realizimit dhe konkludimin përfundimtar e zgjidhi arkitekti Koço Mio. Vështësit ishin nga më ndryshme, vështësit teknike, të karakteri teknik me fjallë, të kuptohet të ngritjes së skelave, të si thosh të punës konkrete, reale për modelimin e gjithë veprës. Puna e gjallë është puna e skulptorit që merret, që është një punë thjesht, një punë fizike që merret me modelimin e gjithë veprës. E spari duhet të thënë që janë ato teknike, sepse teknike për arsye të derdhjes. Se mendoj që artisti e kishte realizuar me aq mundësi sa kishte në deri në 49-ën, pa i përfunduar shkollat e plota, pra pa u bërë si thua mirëfilli një skulptor me emër, ka natyrisht edhe defektet artistike dhe teknike, por ato teknike mbi zotrojnë sot, sepse po t'i shikosh dhe relievet kanë plasaritje të mëdha, nuk kanë lidhje të prerjes, pra atje ku është bërë prerja e dy pjesëve nuk është bërë në mënyrë profesionale, ato njëra del më përpara tjetrash, më mbrapa ngjitjet nuk janë bërë si zilimet që themi ne, nuk janë bërë në mënyrë perfekte. Po ashtu kemi edhe disa lloj materialesh brenda, po ta gërvisht është duket sikur dallon edhe gjëra të tjera. Më duket sikur nuk është e gjitha e qartë për sa i përket bronzit, siç është sot bronzi i plot. Ndihet ajo, nuk është. Por kjo nuk është për arsye të artistit, kjo është për arsye të kohës në të cilën u bë. Pra të zhvillimit ton industrial të asaj kohe, që duhet ta themi kemi qenë në një ignorancë të plot. Po të pastrohet skulptura nga specialist, nga restaurator që janë specializuar për bronzin, ajo merr ngjyrën e bronzit. Merr si thua aktivitetin që ka kjo ngjyrë, por jo vetëm ngjyra, merr materiali forcën e vet. Bronzi sjell veten e vet, hekuri ka të tijën, çeliku të veten, gjithçka plastika, rezina, por ama ti duhet shkosh afër si thua strukturës kimike që ka metali i bronzit. Po u pastrua ai jeton, po nuk u pastrua dhe po nuk u disinfektua përmes acideve të ndryshme, atëherë ai i nështrohet korozioneve natyrore, të cilat nuk janë të pakta sot në ditët që jetojmë. Ky partizan tregon hallet dhe forcën e kohës sonë. Varfërinë e luftës që ai mbajti mbi shpinë, me ideale të pastra, por edhe fukarallëkun ton shtetror, gati 5 vjet pas shërimit të vendit. Në librin Dekalogu i një lagje tiranase, ese rrëfimtare mbi çfarë humbim, botuesi Ana Shkreli sjell këtë kujtim mbi partizanin ton të pak njohur. Riza Bermema, i cili ishte punonte në repartin e fonderisë uzinës Enver, inxhinier mekanik, ishte pjesë e ekipit që u mor me ndërtimin, me konstruksionin e partizanit të panjohur, i cili u planifikua që të inauguroj me datë 17 nëntor 49, me rastin e 5 vjetorit të çlirimit të qytetit të Tiranës. U planifikua që të vendosej aty ku ka qenë xhamia historike e Tiranës, një lëvizje mbase me, po themi, background ideologjik,
duke qenë që pikërisht nuk është rastishme që u zgjodhi të inauguroj për shirimin e Tiranës për vjetorin. Dhe Reza tregonte gjithmonë këtë histori, të cilën tregonte me nota humori, si çdo gjë që tregohet, që si çdo, po themi situatë deri diku rrezikshme, e cila shikohet ku shikohet në retrospeksion, gjithmonë po themi merr nota emocioni. Ai defense si kur u derdh statuja dhe u hapën kallëpët e drurit për të nxjerrë këtë konstruksionin e bronzit, që siç e dini është malazh i butë, Razilia, pa pritur Razilia e mbarimit të turnit, dhe ajo u la ashtu. Në kushte, po themi, të pa jo të specializuara. Dhe me datë 16 nëntor, në mëngjes, u vure që në parësmë i ishte krijuar një zonë e lugët, po themi, pra parësmë i ishte futur nga brënda. Nuk bëhej më fjalë për të shkrirë dhe për të riderdhur dhe njëherë, sepse dhe ishte sigurisht është një punë që merë shumë kohë, nuk dhe mund të ishte gati për datë 17 nëntor, që si gjithë e planifikuar dhe të inaugurohi nga Memeçeu vetë. Kështu që në moment e paniku, së bashku dhe me mikun e ti të ngusht të uzinës e cili ishte Rok Radoja, babaj Guljem Randos aktorit, u mendua që të thirëshin të gjithë tornatorët dhe njerëzit që punonin në frez, dhe menduan t'i hapë një dritare të vogël në kuriz, ku në përmjet disa manivelave të mëdha, të mund të inkastronin një vid turiel, e cila praktikisht të nëzirte nga të lugu të bënd të konkaf, pra të nëzirte, po themi, parsmin nga ana tjetër. Mbasi gjithë kjo operacion u mbarua nën terrorin dhe nën tmerrin që eventualisht maleazhi, pavarësisht se i but, mund të çahej dhe mund të thyhej, dhe pastaj do të nënkuptonte një proces tjetër shumë të gjatë ngjitjesh e merat. Ata ja dollën. Pati një diskutim të fort nëse duhej hequr vida apo jo, por Rizaj me Rokun dhe me një pjesë tjetër të ekipit insistuan që për të qenë të sigur deri fund, vida le të lihej brënda. Dhe ai deri vonder para se të ndronte të jetë disa vite më përpara, e tregonte si me humor, sa që kalon të andej, që i tregonte madje, më në bëjmën që i tregonte dhe fëmijëve të vegjër, pas e një përvëmbesave që pati që brënda partizanit pa njohur, është kjo historia ka një dritare të vogël në kuriz dhe brënda ka një vide cila e mban gjoksin për para. Sa herë që mbaron të këtë histori, tregon të gjithmonë se si Rok Radoja e thoshte që me siguri partizani pa njohur ka qenë lap, sepse ata në frazeologji popullore thuhet që e kanë gjoksin me grop, nga që i bin gjithkohës gjoksit, do të thënë një farë mënyrë që jam unë, do të janë figura shumë, po themi, autoritare. Kështu që kjo është një nga skicat e vogla që Riza Bremema tregonte dhe që sigurisht është pjesë e librit Dekalogu një lagjë Tiranës. Nga kujtimet e artistit Thanas Papa, kam dëgjuar se kur ky partizan nuk u derdhe dhe aq mirë në bronz, vende-vende në pjesë të trupit u krijuan gropa të cilat më pas u mbuluan dhe u stukuan me beton. Mendoj që kjo skulptur dhe të merë ndonë nga restaurator të skulpturës monumentale të cilët nuk mungoj në Shqipëri, për ta kthyer në një vepër më dinjitoze, pra për t'i dhënë si thuash vlerën që ajo ka dhe për të ruajtur, se mund të ndodhi që edhe këto, po themi, këto lloj defekte si unë them, ta gryejnë punën, ta hanë punën. Në këtë arsye mendoj që duhet patjetër, dhe nuk është fatkeqësi vetëm për këto monumente. Unë shoh edhe shumë monumente të cilët ne nuk i mirëmbajmë. Fillojnë dhe kanë ngjyra mbi, po themi, mbi glazurat që ato kanë, glazurat metalike që kanë, pra bronzi, fillojnë dhe vendosen shtresa e shtresa të tjera dhe ti nuk e merr, si thua, realitetin artistik të veprës së artit. Pra ka nevojë që këto vepra, kudo që janë, të merren në dorë nga restauratorët e skulpturës monumentale të metaleve, qoftë edhe të mermereve. Në pamje të parë duket sikur vepra është një lloj plastike e lënë në kohë, sikur e ka prishur koha. Ndoshta se i është dhënë boj për herën e fundit kur është restauruar? Atë mund ta theksoj që kjo boj e vendosur jo vetëm në këtë monument, por dhe në monumentet të tjera, është si thuash ignoranca më e madhe që mund të ekzistojë në shekullin e 21, kur dhe teknika të ndryshme, mënyra të ndryshme të restaurimit janë zhvilluar, kanë ecur me hapa galopante. Por vendosja e bojës mbi një sipërfaqe metali është ta vrasësh artistin. Nëse ai do të ishte përballë, do të thoshte çfarë ka ndodhur. Por
kjo vret dhe çdo artist tjetër, çdo skulptor tjetër që parakalon para këtyre veprave të artit. Ose dhe specialistë të tjerë, arkitekt, piktor, kushdo qofshin. Sepse njerëzit e zakonshëm nuk është se e kanë të mirë kuptuar, jo për fajin e tyre, por të, po themi, të edukimit të tyre në fushat e artit ose të restaurimit të veprave të artit. Unë di një fakt shumë interesant që ushtarët filluan të thoshin të ushtari panjor të lëm takimin, pra jo tek partizani i panjor. Dhe këte kam nga një kushuri imi që e kam dëgjuar për të partë është tek ushtari panjor. Dhe atyre unë i kam thënë sepse e kisha profesor Andrea Manon dhe e kam pyetur pse jo është partizani Suzana. Dhe kur kam pyet kushurin, po pse ushtari? Ushtari sepse ushtar është si ne, ushtar ka luftuar si ne. Në këtë kuptim pra e kanë vendos një brez tjetër e emrin ushtari panjor. Ndërsa ai duhet të quhet për mendimin tim partizani, çlirimtar, ose partizani panjor si çvet, artisti Andrea Mano e ka klasifikuar titullin e kësaj vepre. Altin Hazizaj e kujton kështu habin e tij rastësore në Muzeun Kombëtar të Vietnamit në Hanoi. Imagjino të gjithë surprizën time në fakt në Muzeun Kombëtar të Vietnamit, ku në një moment të caktuar në një nga sallat që ata shfaqnin, e themi objektet e ndryshme artistike, kuptohet që ata kishin marë, ose le themi kishin marë përmjet dhuratave, tregonin ndër të tjera dhe shfaqnin edhe partizanin ton të panjohur. Dhe ka qenë një moment që e ke parasysh ndalon përpara diçkaje, thua e kam parë këtë objektin diku, largohesh për një moment, pastaj thua një sekond, ky është një objekt, një vepër arti që në fakt është nga Shqipëria, është partizani i panjohur, dhe më pas vërtet u bëra kurioz dhe vajta të lexoja të gjithë historinë se si kishte përfunduar në Vietnam kjo vepër nga Shqipëria. Dhe në fakt kanë qenë, historia ishte e tillë që ka qenë vetë Boceti në fakt që është dhuruar nga, mos gaboj, nga organizata e bashkimeve profesionale të Shqipërisë në atë kohë, pra organizata e të gjithë punëtorëve të Shqipërisë, e cila i është dhënë dhuratë Partisë Komuniste në Vietnam, besoj dhe tjetë vit, diku vitet 60-70, dhe mendoj që me shumë mundësi ka qenë momente ku Shqipëria ka pasur shumë bashkëpunim me Vietnamin, pra marrëdhënie ekonomike, marrëdhënie ndërmjet njerëzve, dhe kuptoj që në këtë kuadër edhe ndërmjet kuptoj partive komuniste në atë kohë, dhe mendoj që në këtë kuadër një grup nga Shqipëria duhet të ketë udhëtuar për në Vietnam, ku i ka bërë edhe dhurat partizanin ton të panjohur. Partizanin gjendet aty, muzeu është në fakt një muze shumë interesant, gjendet në fakt një muzeum që është shumë interesant dhe duhet të thënë për te historisë komuniste që sigurisht ata e kanë akoma pjesë esenciale të tyre, por është një muze në fakt që tregon të gjithë historinë e qytërimit dhe e atij vendi në fakt të mrekullueshëm. Por e gjitha kjo që Altin Azizaj ka parë, ka lidhje me jetën e autorit, ashtu si që përmendet në monografinë e ti të shkruar nga studiuesja Varvarica. Andrea Mano së bashku me një grup artistësh, ku bën të pjesë skulptori Muntaz Drami dhe artist nga fusha dhe gjenitë ndryshme të artit, ka qëndruar në Kinë dhe Vietnam për rreth 2 muaj. Kjo veprimtari u organizua nga shteti dhe lidhja e shkrimtarve dhe artistëve në kuadër të shkëmbimit të marrëdhënieve kulturore ndërmjet vendeve socialiste. Eksperienca të tilla ishin shkëmbyese, produktive dhe mirëpriteshin nga artistët. Skulptori Andrea Mano ka qenë ndër të vetmit që punoi në krijimtari të lirë gjatë këtyre 2 muajve. Ai modeloi në skulptur portrete të gjalla nga natyra. Qëndrimi dhe vizita u ndërmor nga qeveritë e 3 vendeve për të shkëmbyer përvojat e artisteve të 3 palëve. Ishte një nga shanset e pakta që u jepi artisteve,
për të lëvizur e për të parë kulturën në një vendi tjetër. Kjo është edhe periudha kineze e Andrea Manos, e shkurtër, por e rrallë. Ai krijoi dhe modeloi nga natyra një grup skulpturash me subjekte, portretin e gruas dhe të burrit të vendeve të lindjes së largët. Unë vizatonja vazhdimisht. Edhe kështu që kisha interes për këto punë. Pasaj një nga ata fëmijët, nga ata shokët e mi të vegjël, më tha që kjo ndërtesa ne rrinim aty, ke rruga, në mes rrugës Kavajës dhe rrugës Durrësit, kemi pas një shtëpi aty, edhe ka qenë akoma një ndërmarje që kanë pas italianët. Edhe ata më thonë aty në oborën e ndërmarjes është një gjë e bardhë, një partizan që po, me pushkë e kështu. E si u shumë, më bëra shumë kurioza dhe ma ta shokët kaluam, më futëm atje dhe pam, a ishte modeli atëshis, të ashtë kur e mendojon, që Andrea kishte bërë atë partizanin e pa një orë. S'kaloj shumë kohë dhe pasaj u dha lajmi që do t'inaguroj dhe unë e kuptova që ishte pa i dëmë, që si të thua shumë kësha parë, kur isha më fëmija koma në korsh, statuet e Paskalit, ushtar atë Themistokliun, statuet e bukur të Themistokliut dhe të luftetarit kombëtar, dhe më si që si s'kisha parë skulptur, po gjithë se si edhe kjo më bëri përshtypje. Pastaj kur u bë ditë e inaugurimit, kam shkuar atje, 49-ën, isha pa u futur në licë artistik akoma, unë 50-ën kam bënë licë artistik, edhe me shumë kurreshje ndoqëm inaugurimin e të gjitha këto, autori për atë kohë ishte pothuajse i panjohur për ne. As emrin nuk arritëm ta mësonim, ai shkoi për studime pastaj në Leningrad, i porsa kthyer nga Zagrebi, bëri këtë dhe shkoi. Dhe kur unë kisha mbaru licion artistik, ai kishte mbrojtur diplomën në Leningrad dhe erdhi profesor në licion artistik, po unë si isha matje, kisha një vit që kisha mbaruar. Rasti e solli që edhe marrdhëniet me licion artistik dhe me marrdhënien e tij si koleg i një moshe tjetër, e gjitha këto kanë qenë shumë të ngushta dhe rreth viteve 70 atëre Andrea nga liceu artistik erdi në Akademinë e Arteve, institutin që quhej atëre, unë isha shefi i degës arte figurative dhe kështu që me kënaqësi e pritëm atë, se ne e kërkuam edhe në Lyon. Edhe ka qenë njëri shumë jashtëzakonisht i këndshëm, njëri modest, pa kështu, nuk ka rënë rasti në njerë të pyesim, kupton, ai ndosha kishe dhe nëjë pretendim për te se i ri atere kure kishë bërë, po ajo s'do thot gjë, historia është historia, ajo që rezultati asaj kohë, atyre momenteve, po duke që është bërë një punë me frymëzim, me dashuri, me këto. A dini që të ketë pas probleme gjatë kohës kur është derdhur? Nuk e di, për këta, atë Andrea nuk e kam pyetur në një herë, po më kujtohet që atere ka qenë një derdhës kështu amator më shumë ka qenë ai, edhe ai derdhë, ai kështë derdhur dhe punë të profesor Paskalit. Po di këte që profesori gjatë derdhjes kështë shkonte, shikonte, kuptonë edhe. Ashi, ai ishin vitet e para, dhe më thënë, 28-a, deri 50-a, ka qenë shumë një krizë e rëndë, për basë 50 se mori diçka kështu po, ekonomike shumë e vështirë. Kupton, këputja me Jugoslavinë, marrëdhëniet e tjera, si që lidhur akoma, kupton edhe. Nuk e dinë, se këtë kjo tani është... Kishte probleme ekonomike shumë serioze në atë kohë. E, 50 nuk pasaj shkohen një që artistike dhe... Me gjitha të a ishte monument i parë që unë gritë në basë qërimit. Edhe ishte në një moment shumë të caktuar, ishte 5 vjetori i qërimit. Në 24 ishte qëriruar Shqipëria dhe Tirana në 17-ndorë dhe kjo ishte një njarje për ato vite dhe një njarje shumë e rëndësishme. Jo vetëm për neve që aspironim të futeshim licë artistike këto, po për neve për gjithë popullin e Tiranës.
Sa herë që në Shqipëri ndryshojnë sistemet, bashkë me to pozitat dhe opozitat, vinë të majtët e ikin të djathët, partizani i pak njohur zhvishet dhe vishet nga kujdesi estetik me ceremoni datash dhe nderimesh, mua ty poshtë o pingave të ti. Ja çfar thot në vitin 2016 për mikrofonin e Ora News, një partizan 92 vjeçar i cili festonte 72 vjetorin e çlirimit të Tiranës. Trimrin, besnikrin, adetarin e shqiptarët, partizanët, ki këtu flasër thot është partizan, është ushtari pa njohur, ki është partizani pa njohur. Gjithsesi, ky monument vazhdon e lufton me ngrirjen e tij artistike prej superheroi, mes faktorit njerëzor, historik dhe natyror. Studiuesi Aurel Plasari në një reagim të tij në vitin 2014, me të drejtë thotë se kjo vepër e Andrea Manos nuk është ushtari pa njohur, ashtu siç cilësohet zakonisht nga populli dhe media, sepse Shqipëria nuk ka pasur kur ushtar të pa njohur. Po vërej përsëri që edhe dogazetar Laraman, në këtë përvjetor të çlirimit të Tiranës, ngulmojnë që monumentin partizanit çlirimtar ta quajnë ushtari i panjohur. Nëse ndodh nga padia apo nga papërgjeshmëria, kjo mbetet për të diskutuar. Por Shqipëria, veçan gjatë luftës së dytë botërore, nuk ka ngritur ndonjë monument ushtarësh të panjohur, thjesht sepse ushtar të till nuk ka pasur. Koncepti ushtari pa njohur është i vjetër dhe i krijuar fillimisht gjatë luftrave koloniale, por ushtarët që mbeteshin në përrërat e shkretëtirave të pa identifikuar dhe që përmblidheshin në emërtesën të pa njohur. Në shekullin e 20, kjo emërtese përdorur edhe mbas së parës luft botërore nga vende ushtrite të cilave kishin humbje të atilla sa mbeteshin të vrarë edhe ushtar të pa identifikuar, pra të pa regjistruar, dhe atyre në shenjë për kujtimi simbolik u ngrihej nga një varri përbashkët që njihet në emërtesën ndërkombëtare The Tomb of the Unknown Soldier. Ndonjëherë përdoreshin edhe ndonjë palestra të zgjedhura kuturu ndër të pa identifikuarit në mënyrë që varri i ushtarit të panjohur të mos quhej bosh. Monumenti në fjalë i Tiranës i përket luftës së dytë botërore dhe shqiptar të vrarë dhe të pa identifikuar gjatë asaj lufte nga radhët e ushtrisë antifashiste nacional shërimtare nuk ka pasur. Madje nuk ka pasur të rënd të panjohur as nga balli kombëtar, as nga lëvizja e legalitetit, që ta meritonin ose ta meritojnë sot ndonjë monument për ushtar të panjohur, edhe ata kanë qenë dhe janë të identifikuar. Kjo është e mirëkuptueshme, sidomos në një vend të vogël si Shqipëria, ku të gjithë i njohin të gjithë. Monumenti në fjalë është konceptuar, ndërtuar dhe emërtuar partizanit çlirimtar, i shoqëruar me një bazorelief që riprodhon pamje nga betejë për çlirimin e Tiranës. Mbante edhe një përkushtim pikërisht për partizanët që dhan jetën e tyre në atë betejë. Emri partizan nuk është ndonjë emër turpi, as i sajuar nga shqiptarët. Gjatë luftës së dytë botërore, ai është përdorur nga formacione të ndryshme antifashiste të rezistencës, edhe nga italianët, edhe nga francezët e të tjerë. Nëse monumenti partizanit çlirimtar rezulton i pëlqyeshëm për disa dhe i papëlqyeshëm për ndonca të tjerë, kjo është çështje më vete. Por disa jo Shqipërisë të tillë ushtar të panjohur, qoftë nga padia, qoftë nga papërgjeshmëria, nuk fyen ndonjë forcë politike. Fyen vetë Shqipërinë, shkruan Plasari. Si e thëriste baba juaj atë vepër, ushtari pa njohur, partizani pa njohur apo partizani çlirimtar? Pra gjithmonë është thirrur partizani pa njohur, me fjalë, kështu edhe është nominuar në për botimet e ndryshme të albumeve të skulpturës monumentale në Shqipëri ose të historisë artit pamor shqiptar, gjithmonë është nominuar partizani pa njohur. Kuptimi i tyre lidhet mjaft qartë edhe me figurën kryesore. Pra, këto janë, si tu ashtë një grup partizanës, të cilët bëjmë veprime të ndryshme në sulm. Dhe prandaj edhe i ka quajtur sulmi partizan ose sulmi fitimtar. Mund t'i quajmë si të duam. Por natyrisht janë, si tu ashtë, momente të sulmit. Ne shofim qartë që figurat punojnë për vete se cila, por në grup, në relief, ato janë, si tu ashtë, një zë, themi pra, bëjnë veprimin e një sulmi. Dhe të gjithë kanë, si tu ashtë, pozicion të tjilë. Njëri që janë dy të parët, të cilët janë në balin e betejës, po themi, dhe
4-5 figura, të cilat qëndrojnë brapa, por e kanë vrullin për të shkuar përpara. Dhe elementet që kanë në dorë janë gjitha elemente luftarake. Kemi grushtin që është shumë interesant, po ta shikojmë në të majtë, në të majtën tonë gjithmonë, i cili tregon që lidhet me gojën e hapur të partizanit, ai ka dhe shallin e partizanit dhe duket që është si thua komandant i një formacioni luftarak dhe që bërtet me fuqi të madhe për të shkuar përpara dhe për të përfunduar sulmin që është nisur. Pra kemi si thua një situatë luftarake por të ndërtuar gjithmonë në bazë të parimeve të realizmit socialist. Gjithashtu ka dy lloj relievesh, pra dy lloj cilësish në relief. Cilësia e parë është relievi i ulët ose paso relief dhe cilësia e dytë është alto relievi tek këto dy skulpturat e qendrës. Pra po ta shikojmë dhe të përqendrojmë vështrimin në qendër, kemi partizanin që bërtet ose komandantin dhe partizanin e ulur, të cilët janë më lart dhe ne i quajmë në gjuhën tonë profesionale, pozicione alto relievi. Ajo që ju thash pak më përpara, po ta shikoni ngjitjen, është e dukshme, pra është ndarë në dy pjesë dhe ngjitja është bërë në një masakër të vërtet. Nuk duhet ta dallojmë ngjitjen në pjesët kur derdhim broncin, pra kur derdhim figurën artistike. Ne e shohim tashmë të qartë këtë bashkim dhe që nuk është një bashkim, po themi excellent, ose një bashkim që sjell si thua për sosmërinë e shfaqjes së relievit në publik. Pra ka nevojë për këto lloj restaurimesh në një mënyrë krejt imediate. Shohim pak edhe relievin tjetër që është nga ana jugore. Dhe besoj se këtu është edhe kuptimi më i madh i kohës edhe i veprës. Edhe kjo që ka dhe në një gjendje pak më të keqe se tjetra me më shumë myqe, ndoshta edhe për hatër të natyrës. Çfarë kemi këtu tani? Është e njëjta situatë, por ndërtuar me një konfigurim tjetër. Tashmë figura që drejton luftën është në fillim, është flamurtari dhe ne tashmë e dimë të gjithë që nga kohët shumë më të hershme, edhe të lashta, kur dy, po themi dy ushtri të mëdha do të ndeshen me njëra tjetrën, patjetër duhet të jetë flamurtari, i cili jep ngjyrën ose komsin, po themi, po jo komsin si në ditët e sotme, por po themi atë emërtimin e ushtrisë përfaqësuese që do të shkojë në betejë. Dhe natyrisht kemi flamurin i cili ka shqiponjën me yllin e kuq dhe ne menjëherë lidhemi që kemi të bëjmë me atë segment të ushtrisë nacional shërimtare bërë pjesë në luftën e dytë botërore në Shqipëri. Por ajo që është më interesante, do quaja unë, është ushtari që është vrarë dhe që dy, po themi dy partizan, atë nuk e lënë të bjerë në tokë. Ja. Dhe natyrisht ne do mendojmë që ata do ta marrin, do ta konservojnë, do ta ruajnë, pra do t'i shpëtojnë jetën ose jo, është në pyetje të, po themi, të mendimit të gjithë kuqit. E kanë marrë tashmë, po e shpëtojnë. Po e shpëtojnë. Dhe natyrisht kemi figurën kryesore të këtij luftëtari me flamur, pra flamurtarin, i cili është një fshatar dhe ky, dhe po të shikosh ka opingat e veshura, por natyrisht, si që thash pak më përpara, ka një kombinim të veshjes që vinte nga ushtrit e mirë formuara të kohës, pra të paktit, po themi, botror, kundra paktit tjetër nazist, pra kemi paktin e fuqive të mëdha, shtetë të mëdha, që sillnin veshje dhe armatime, dhe ne i shohim në këtë figurë, por shohim një dorë, e cila... Se është dora, po, pse është dora me tregishta, pse dora me tregishta është sipër, dhe kysh një simboli i fqinjve tanë që... Kysh një simboli i fqinjve tanë sot, në ish Jugoslavi dhe po themi e sërbëve të sotëm, ose e ish në bashkësisë Jugoslave, ta saj kohë e cila edhe bashkësia Jugoslave ishte e gjitha në luftën e dytë botërore e angazhuar. Por, këtu historia jonë... E kam fjallën për këtë tregishtin që është këtu. Ka një lidhje historike me Snesh dhe tregishtave të Jugoslavisë. Atëherë në këtë moment vepra sjell një problematik në ditët e sotme kur po themi
pjesa e mendimit shqiptar fillon dhe bëhet edhe më aktive, sepse nëse ne të dy bashkë do shkojmë në vitet 44-49, do të justifikonim plotësisht pse janë ato tregishta, sepse shteti shqiptar i asaj kohe, sidomos Partia Komuniste Shqiptare dhe Partia Komuniste Jugoslave, ishin në një bashkëpunim të ngushtë, kaq të ngushtë sa që quheshin motër e vlla, dy vëllezër etj. Sepse luftën e kishin bërë së bashku, angazhuar në luftën botërore dhe natyrisht ishin fqinjët tam, të cilët arritën edhe të formonin, në bazë shumë dokumentave që kanë dalë, edhe Partinë Komuniste Shqiptare. Pra, si thua, ka një lidhje të jashtëzakonshme. Çi mbetej artistit asaj kohe për ta treguar këtë fakt historik? Natyrisht i mbeteshin ato tregishtat. Mos harojmë që në relievin e më përparshëm pam grushtin, i cili është, si thua, elementi që erdhi deri në ditët e sotme, të 90-s, kur të gjithë shqiptarët bënin me grusht, edhe unë si fmi këtu për para, me grusht nderonim të rënë tanë. Dhe ky është elementi ynë, i mbetur, kështu grushti, pastër, bukur, po. I gjithë vetës. I gjunë si gjunë, ja gjujtëm si a gjujtëm ka parruar. Të gjute grushti, s'ka problem. Pikërisht, pra ruajtën grushtin që ne e kemi në atë kra, dhe ai është moment i rrezikshëm për ditët tona. Dhe ky element për 4 vite, 5 vite që ishim bashkë, pra deri në 48-ën, natyrisht e justifikon elementin e tregishtave. Sot që flasim, mund themi me gojën plot që nuk e justifikon, por ne jemi në një vepër arti, të cilën nuk mund ta çmontojmë sa herë të duam, sepse ndron historia. Për mendimin tim, grushti dhe tregishtat janë me një vlerë të barabartë politike, nuk ndryshojnë as pak. Pra, nuk bëhet me i fuqishëm grushti, ose marë mik tregishtat, ose me i fuqishëm tregishtat dhe arë mik grushti. Për mua janë dy elemente të kohës, të cilat ekzistojnë në këto moment. Dhe duke lexuar dhe duke ndjekur edhe rrjetet sociale për të hequr, pra për ta dëmtuar këtë lloj monumenti, unë jam plotësisht kundra, siç kam qenë kundra edhe me yllin që është hequr në, po themi, në tek muzeu historik, në mozaikun më të madh që ekziston brenda Trojeve ballkanike deri tani. Mund të them edhe këtë që kaq element i justifikueshëm janë këto tregishta, sepse nëse do të zbulojmë në arkiv fotografi të kohës, nga 45-a në 48-ën, kur priteshin, po themi, pushtetar të lartë të Partisë Komuniste Jugoslave, se shkonte me Roxha për vizit në vendet e ish Jugoslavisë ose të Jugoslavisë asaj kohë, dhe vinin pushtetar të mëdhej deri Tito në vendin tonë, të asaj kohë, nuk ishte asnjë lloj dallimi se ku po vinin, sepse vendet komuniste është si sot, marrim një element, është si sot. Nëse pushtetarët tonë të lartë shkojnë në Hollandë ose shkuan në Serbi, ju pat flamurët tonë shqiptarët vendosur bashkë me flamurin Jugoslav. Po këtë gjë do bëjmë dhe ne kur të vinë ata, do t'i vendosim këto dy flamuj. Ose nëse shkojnë në Hollandë, në Amerikë, do ngrihet flamuri ynë, do ngrihen simbole të kombit tonë, ose ne do të ngrem simbole të kombeve të tyre. Deri tek dhuratat që bëjmë, pamarsisht se nuk dim që underground këto dhuratat që do të sjellin më pas, po kështu kanë qenë dhe këto tregishta. Dhe ju them dhe një rasi, arkivat si shu thash pak më përpara, po të hapen dhe foto do të shikoni që janë të shkruajtura parullat ose banderolat si quheshin atë kohë në dy gjuhë, shqip dhe slavisht. Dhe populli shqiptar asaj kohe thriste edhe rroft Enver Hoxha në shqip, edhe Tito, pra rroft Tito dhe Enver Hoxha, por edhe në slavisht. Kështu që kjo e justifikon këtë, sepse është ngjarja historike që sjell një monument. Prandaj dhe i quajtëm monumentin në fillim si një vepër historike dhe jo thjesht si një vepër arti, siç kemi ne sot konceptin për veprën e artit. Veprat kanë edhe një bazë mbështetëse shumë të fortë historike. Dhe kur na e tregojnë historinë, ato marrin vlerë akoma më shumë. Nëse e heqim ne i zhdukim këto 4 vite. Unë nuk kam dëshirë të zhdukim këto 4 vite. Ne duhet i mbajmë ato 4 vite për t'ia treguar brezit më të ri që nuk e di fare se ç'janë ato tregishta. Si simboli i vetëm nacionalist dhe historik që qëndet në qendër të Tiranës, me një simbolik të një vendi tjetër, pra që janë tregishtat e serbëve që sot i përdorin për arsyet e tyre politiko-shoqërore, është një gjë që duhet të konservohet dhe të ruhet sa më shumë të jetë mundur.
sepse ne ju e dini shumë mirë që i kemi këto mendimet për të shirë çdo gjë që ka qenë e dikujt tjetër, e një shqiptari tjetër më të mirë se ky që është sot. Kjo është arsyeja që un po ngul këmbë, që ne duhet të jemi mjaft tolerant dhe të ditur. Dia vjen duke qenë tolerant, duke pranuar atë çka kanë bërë të tjerët, por edhe atë çka të thotë tjetri dhe studimet që bëjnë të tjerët. Në këtë arsye mendoj që ne nuk duhet të shuajmë asgjë, duhet i mbajmë. Edhe nëse janë të dhimbshme, unë e di, unë vim nga një vend nga Dibra e Madhe me origjinë, që prindët gjyshit e mi dhe prindët e mi kanë ikur fëmijë të vegjël si rezultat i genocidit sërb. Dhe po jam unë ajo që po them që ta mbrojmë këtë. Duhet ta mbrojmë që ta dim. Ta dim çfarë është ky simbol. Nëse ne e heqim, mund ta përdorim vetë nesër simbolin. Dhe fakti është që ne e kemi përdorur simbolin në 97-ën me tregishta. Turmat, po, ka... Turma, kanë ngritur dorë me... Turmat dilin me tregishta. Po, dhe unë nuk e konceptoj dot pse i ngrinin ato tregishta. Pa dije, ndoshta. Pa dija, gjë tjetër, nuk kam, duhet të studioj, të shkoj në arkiva, të zbuloj, të marrë njerëz cilët të kape në foto, të pyes pse i kanë ngritur tregishtat. Pra, më duhet të jem shumë tolerante nga ato tregishta dhe të di pse janë ngritur. Pra, që të mos shuajmë atë çka ne kemi jetuar, duhet të mbajmë çdo element. Ndoshta 97-ën e krijuan agjenturat e huaja dhe... Po edhe kjo mund të jetë. Agjenturat e huaja, le ta themi dhe këtë që përmes këtyre simboleve, janë simbolet që na e mësojnë historinë. Nëse dim ç'është Egjipti, shohim piramidat. Nëse dim ç'është Roma e lashtë, shkojmë shohim rënojat. Kështu që nëse duam të dim ç'janë Grandacela, shkojmë me vrap në Amerikë, atje lindën. Mos rrim dhe të bërtasim po i bëjmë ne sot. Jo, ne po i imitojmë ata, se na pëlqejnë ose jo, dhe i kemi sot dhe në Shqipëri. Pra ne duhet të dim. Dia vjen me tolerancë, duke e pranuar atë që ka bën tjetri. Nëse nuk e pranojmë, e shuajmë, do gabojmë të gabimet e të tjerve, ose do mësojmë nga mësimet e të tjerve. Pra nda jam që të jenë aty, të jenë aty, por ama t'u flitet. T'u flitet studentve në histori. Studion në histori, duhet t'u flitet që janë simbolet. Studion në arte, duhet t'u flitet që janë simbolikat. Simbolikat janë shumë çuditshme. Edhe shpata është agresive. Ama ja vëmë në shpatën një luftëtari edhe arma. Nuk është më pak arma se sa tregishtat. Janë një lloj për mendimin tim. Janë një lloj. Tregishtat e një simboli jo shqiptar, por serb. Me gjas mund të jenë krijuar në këtë bazë relief, shumë kohë më parë se Shqipëria dhe Jugosllavia të kenë prishur marrëdhëniet e tyre. Mbase që në kohën kur autori Andrea Mano nisi të krijonte bocetet e para qysh në vitin 1946. Kjo mbetet ende pak e pakuptueshme, por edhe një vlerë historike që duhet të ruajtur. Mbase këto tregishta kanë shpëtuar në kohë. Një detaj interesant që na sjell datën e inaugurimit të këtij monumenti është gazeta Zëri i Popullit e 30 nëntorit 1949. Ky artikull, e cilëson ose e quan thjesht Monumenti Partizani, por ama teksti ndër të tjera, thot se përkujton partizanët e rënë. Me rastin e përvjetorit të 5 të çlirimit, sot në ora 12 në sheshin Brigada e Parë të Kryeqytetit, u bë inaugurimi i Monumentit Partizani, kushtuar dëshmorve që ranë heroikisht në luftën për çlirimin e Tiranës. Në ceremoninë e inaugurimit asistonin antarët e Byrosë Politike të Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, shokët Gogonushi, Hysni Kapo, Liri Belishova dhe Beqir Balluku, nën presidenti presidiumit të Kuvendit Popullor, general major Myslim Peza, antar dhe kandidat të Komitetit Qendror të PPSH-s, antar të qeverisë dhe të presidiumit të Kuvendit Popullor, general të ushtrisë popullore, funksionar të lartë të shtetit e të partisë dhe një shumicë populli. Asistonin gjithashtu përfaqësonjës nga legata të huaja të akredituara në Tiranë. Në orën 12, nësa banda e Komitetit Ekzekutiv të qytetit ekzekutonte hymnin e flamurit, shoku Gogonushi në mes të duartrokitjes të zjarta zbuloi monumentin që paraqet një partizan duke u hedhur në sulm. Pastaj shoku Gogonushi mbajti këtë fjalim: "Shok dhe shoqe, zonja dhe zotrinj,
Sot në përvjetorin e 5 të çlirimit total të ADD-ut nga trupat e fundit armike, në këtë ditë të shënuar për popullin ton, neve inaugurojmë monumentin Partizani, i cili është ngritur për të përkujtuar luftën heroike të partizanëve Trima, të cilët dhan jetën e tyre për çlirimin e Tiranës. Ky monument do të përkujtojë që të gjithë ata partizanë të brigadave tona sulmuese, të cilët për 19 ditë rresht goditën dhe shpartalluan në kodrat e Tiranës trupat hitleriane dhe bashibozukët e ballit e të legalitetit. Monumenti do të përjetësojë kujtimin e partizanëve ton Trima, të cilët ran heroikisht duke luftuar kundra armikut në rrugët e qytetit ton. Luftuan shtëpi më shtëpi, dhomë më dhomë dhe pengjere më pengjere. Duke vazhduar më tej me këtë fjali të rëndësishme, ky monument do të mbajë të gjallë përgjithmonë aspiratat për të cilët këta heronj dhan jetën e tyre. Historia është e thjeshtë, ne e komplikojmë aq shumë sa nuk e kuptojmë dot fatin e saj që e kemi ngatërruar me këmbët dhe duart tona. Kjo ishte dhe historia e atij që ne e njohim si ushtari panjohur, por që në të vërtetë Shqipëria nuk ka dhe nuk mund të ketë dot ushtar të panjohur. Mund të ketë partizan të panjohur, mbase, mund të ketë edhe partizan çlirimtar. Nga zemra e Tiranës, shihemi në shkurte shqip të tjera.